Rritet sërish numri të prekurve nga Covid-19, 17 të tjerë shtojnë listës me Tiranën dhe Shkodrën që kanë shifrat më të larta, rritet edhe numri pacientëve të intubuar njëkohësisht edhe atyre që janë shëruar. Keq menaxhimi i situatës në qytetin e Shkodrës i ka kushtuar detyrën prefektit Qesk Milja. Ministri i Brendshëm pranoi pas firmosjes së shkarkimit se përgjegjësinë për përhapjen e pandemisë në këtë qytet nuk e ka vetëm bashkia. Pas miratimit të kredisë së butë me vlerë 174 milion euro për Shqipërinë, shefi misionit të FMN-s Jean Kismartin thot për televizionin Klan se fondi është i gatshëm të ndihmojë sërish vendin ton. Ai bie dakord që të rritet deficiti dhe të mos ndalet rindërtime. Kufizimet në qarkullim dhe mbyllja e një pjese të industrisë së rëndë ka ulur ndotjen e ajrit në mbar botën. Në Tiranë ulja është në nivele historike. Ekspertët thonë se pas pandemisë duhen krijuar politika më të mira për mjedisin. Një tjetër rekord negativ në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që bën vendi i parë me 2100 viktima në një ditë të vetme. Tashmë ky vend ka numrin më të madh të jetëve të humbura në botë. Shifra tragjike vijnë edhe nga Britania e Madhe. Shkencëtarët e Universitetit të Oxfordit thonë se janë pranë prodhimit të vaksinës së parë ndaj koronavirusit, e cila mund të jetë gati për popullatën që në muajin shtator. Vijojnë përpjekjet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më mbrëma, do t'ju njohim tani gjërësisht me të gjitha informacionet e përgatitura. Do t'jemi së bashku në lajmet e orës 19:30. Dhe ndryshe nga një ditë më parë ka patur një rritje të rasteve të reja të personave cilët janë të prekur me Covid-19, 17 persona janë të infektuarit e rinj për Tiranën dhe Shkodrën që mbajnë dhe vendin e parë, ndërkohë që është rritur edhe numri i pacientëve të intubuar në spitale. Tirana dhe Shkodra vijojnë të evidentojnë raste me Covid-19. Mes 17 rasteve të reja këtë të shtunë, 10 janë në Tiranë dhe 3 në Shkodër. Janë testuar 259 persona të dyshuar si bartës të virusit SARS-CoV-2 dhe kanë rezultuar pozitiv 17 raste. Harta të prekurve Covid-19 zgjerohet në Tiranë me 10 raste, në Shkodër me 3 raste, në Puk 1 rast, në Lush 1 rast, në Kruj 1 rast dhe Durrës 1 rast. Në vendin tonë numri të infektuarve ka rritur në 433, por afro gjysma e tyre janë shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të atyre të shëruarve, duke çuar tashmë këtë listë në numrin total 197. Vetëm 6 jetë të prekur po marrin ndihmë mjekësore në 2 spitalet Covid, 6 janë të intubuar. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 53 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndër këta 2 janë pacientë të intubuar. Ndërsa në spitalin universitar Covid-2 Shefqet Ndroqi janë 7 pacientë të shtruar, 5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive dhe 4 vazhdojnë të intubuar. Edhe shefja e shërbimit infektiv thotë se në pavion ka pacientë të cilët ndodhen në gjendje të rëndë. Në shërbim ne kemi të smur të rënduar, vazhdoni të ruani masat duke qëndruar të izoluar, duke qëndruar të distancuar, sepse smundja është shumë tinzare në kohën që prek një pacient. Mes të prekurve janë edhe 16 fëmijë, por asnjë prej tyre nuk ka paraqitur shenja klinike. Fatmirësisht asnjëri nga ata nuk ka pasur nevojë asnjëherë për kujdes spitalor, format e tyre kryesisht janë asimptomatike dhe janë në gjendje shumë të mirë. Betejën me këtë sëmundje kanë humbur 23 qytetarë, të cilët kanë pasur edhe sëmundje bashkëshoqëruese, si diabeti dhe hipertensioni. Shefja e Departamentit të Epidemiologjisë në ISHP, Eugena Tomini, thotë se rritja e numrit të rasteve të reja në Tiranë dhe në Shkodër ka ardhur si pasojë e mos respektimit të masave. Përhapja e pandemisë në Tiranë dhe Shkodër, ku çdo ditë po zbulojnë raste të reja, sipas shefes së epidemiologjisë në ISHP, Eugena Tomini, lidhet me mos respektimin e rregullave të karantinës dhe distancimit social. Gjurmimi i kontakteve të brezit të parë dhe të brezit të dytë ka bërë që numri i rasteve pozitive të jetë më i lartë në këto 2 qytete, por ndërkohë, paralelisht me këtë,
po ecim edhe me ndërprerjen e vetë karantinimit dhe mos respektim deri diku të masave për distancimin social. Dhe indirekt kjo çon në rritjen e pozitivitetit të rasteve, duke bërë që zinxhiri i transmetimit të pasohet në vimësi. Në një intervistë për edicionin e lajmeve në televizionin Klan, Tomini thotë se rritja e numrit personave të intubuar në 2 spitalet Covid lidhet me problemet shëndetësore që kanë pacientët përveç infektimit nga Covid-19. Deri tani, asnjë pacient që ka kaluar në intubim nuk është rikuperuar. Sigurisht është e vështirë që pacientët e intubuar të kalojnë të gjithë procesin dhe të kalojnë atë krizën multiorganore për të rikuperuar. Megjithatë, puna e mjekëve të shërbimit spitalit të infektiv dhe të pneumologjisë është duke bërë maksimalisht për shpëtimin e jetëve të këtyre pacientëve. Duke u ndalur tek mbledhja e komitetit të ekspertëve, Tomini tha se situata në vendin tonë pritet që të ketë një ulje të mëtejshme të numrit të infektuarve në javët në vijim, por gjithnjësi pas saj, nëse qytetarët do të respektojnë rregullat e përcaktuara për frenimin e koronavirusit. Keq menaxhimi i situatës në qytetin e Shkodrës dhe që është qyteti i dytë me numrin më të madh të prekurve i ka kushtuar detyrën prefektit Çesk Milja pas firmosjes së shkarkimit të tij. Ministri i Brendshëm tha se përgjegjësinë për Shkodrën nuk e ka vetëm bashkia. Mos menaxhimi i situatës së krijuar nga përhapja e koronavirusit i ka kushtuar postin prefektit të Shkodrës. Çesk Milja është shkarkuar nga detyrat dhe në vendin e tij për të koordinuar punën në këtë qark, përcaktuar zëvendës ministri i Brendshëm Besford Lamallari. Është vërejtur një inerci burokratike e papranueshme. Zoti Lamallari do të ketë detyrën e koordinimit dhe të bashkëpunimit me kryetarët e bashkive në interes të daljes sa më të shpejtë dhe sa më të lehtë nga gjendja e pandemisë. Ministri i Brendshëm pranon se përgjegjësia për mos respektimin e masave kundër përhapjes nuk ishte vetëm e Bashkisë së Shkodrës. Nëse kemi shprehur rezerva deri tani për gjendjen në Shkodër, kjo nuk do të thotë që të gjitha vërejtjet janë adresuar vetëm Bashkisë atje. Pas Tiranës, Shkodra është një nga vatrat më të rrezikshme të përhapjes së Covid-19. Kjo për shkak se nuk u respektuan masat dhe në kohën kur ishte vendosur karantina, policia lejoi organizimin e një ceremonie mortore, vatra kryesore e infeksionit në këtë qytet. Pas miratimit të kredisë së butë me një vlerë prej 174 milion euro për Shqipërinë, shefi misionit Fondit Monetar Ndërkombëtar Jean-Kis Martin thotë se fondi është i gatshëm që ta ndihmojë sërish vendin tonë. Ai ka dhënë një intervistë për televizionin Klan. Bordi ekzekutiv i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka miratuar një linjë kredie me interesa të buta, me vlerë 174 milion euro për Shqipërinë, e cila do të përdoret për t'i ardhur në ndihmë ekonomisë në situatën e pandemisë Covid-19. Disbursimi do të bëhet menjëherë përmes instrumentit të shpejtë të financimit, ndërsa kreu i misionit të FMN-s për Shqipërinë, Jean-Kis Martin, sqaron në një intervistë me Skype për televizionin Klan se fondi është i gatshëm për të ndihmuar me programe të tjera financimi. Ky financim emergjent nuk shoqërohet me një program apo kufizime. Disbursimi i tij është i menjëhershëm. Ne qëndrojmë të gatshëm për të ndihmuar autoritetet shqiptare gjatë kësaj kohe të vështirë, duke ofruar ekspertizën tonë, asistencë teknike apo programe të tjera financimi, si të jetë nevojshme. FMN thotë se shumë ekonomi përfshirë dhe Shqipërinë do të përjetojnë rënje të ardhurave për frymë të vit. Vendi do të ndikohet më shumë te sektori i turizmit dhe eksportet, ndërsa situata nga fondi konsiderohet e paprecedent për të dhënë një vlerësim të qartë se sa do të jetë rritja ekonomike. Prekja e turizmit, lidhje tregtare me Italinë, e cila ka qenë shumë e afektuar nga virusi, shkaktojnë pasiguri. Në këtë pikë ku jemi ne presim një kontraktim të aktivitetit ekonomik këtë vit dhe një rimëkëmbje në vitin 2021. Fondi monetar e sheh si zgjidhje të mirë rritjen e nivelit të deficitit në buxhet, për të mos prekur pagat, pensionet dhe rindërtimin në zonat e prekura nga tërmeti. Në kohë kur presionet për marrjen e borxhit janë rritur, sugjeron kërkimin e financimeve në institucione financiare që ofrojnë interesa të ulta. Duhet të shohin të gjitha rrugët e mundshme për të gjetur financim shtesë. Ne shpresojmë se autoritetet do të jenë në gjendje të mobilizojnë financime dhe nga partnerët e tjerë ndërkombëtar. Për çështjen e amnistisë së kapitalit, Jean-Kis Martin thotë: Nëse ka përfitime më të mëdha për ata që nuk i kanë paguar taksat, se ata që i kanë paguar taksat, kjo dominoi disiplinën fiskale. Që sistemi të jetë efektiv, duhet që të krijohen struktura efektive që mbulojnë evazionin fiskal dhe që ndalojnë mundësitë për pastrimin e parave dhe korrupsionin. Fondi sugjeron që pas përfundimit të pandemisë të vazhdojë kushte mundur puna në luftën kundër informalitetit dhe reforma e fiskalizimit.
Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj ka sqaruar se kredia e Fondit Monetar Ndërkombëtar është me interes të butë dhe se qeveria është në bisedime me institucione për të marrë financime shtesë. Kredia me vlerë 174 milion euro e dhënë nga FMN do t'jetë me interes të ulët, me vlerë 4,05%. E ka sqaruar këtë një intervistë në edicionin e lajmeve të orës 15:30 Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj. Ajo ka shtuar se Shqipëria pritet të marrë një tjetër financim nga Komisioni Evropian për një vlerë që shkon nga 100 deri në 170 milion euro. Shuma për të cilën ne mendojmë që do kemi një mbështetje gjatë vitit 2020 është e disbursuar në 2 tranche. Trançi i parë deri në muajin korrik dhe trançi i dytë deri në muajin dhjetor. Qeveria këtë vit duhet të dalë në tregje për të rinovuar një pjesë të eurobondit dhe për të marrë një eurobond të ri. Ministria e Financave tha se periudha kur duhet të dilet në tregje është muaji maj, por nëse situata do të jetë e pasigur dhe interesat e larta, dalja në tregje do të shtyhet për në vjesht. Plani për eurobondin vijon është një plan i projektuar përpara situatës në të cilën ne ndodhemi. Në projekcionin tonë të parë ishte fundi i majit, fillimi i qershorit dhe i mbetemi këtij projekcioni nëse tregjet do të jenë në kushte të përmirësuara, në rast të kundër do ta shtym deri në muajin shtator. Denaj tha se qeveria është duke përfshirë në paketën e zgjeruar bizneset që lejojnë të punojnë dhe që nuk kanë pasur punë për shkak të situatës, por theksoi se përsëri fokusi do të jetë tek të vegjëlit. Ne përsëri fokusohemi tek pjesa e individëve, po individët të cilët kanë të ardhura të ulta dhe që janë goditur nga kjo situatë përtej faktit nëse biznesi ka qenë i mbyllur apo i hapur, por ka pasur një afektim, por gjithsesi edhe një herë fokusi do të jetë bizneset e vogla. Për bizneset e mëdha, qeveria po sheh mundësinë e rritjes së fondit të garancisë sovrane në mënyrë që të mos jepen kredi të buta vetëm për paga, por edhe për kapital qarkullues. Mbetemi akoma më tej tek ekonomia pasi ministri përgjegjës për përballimin e situatës financiare të pandemisë Arben Ahmetaj ka kërkuar më shumë bashkëpunim me ministrat e ekonomisë të vendeve të rajonit dhe të Bashkimit Evropian për të përballuar këtë situatë. Ministri përgjegjës për përballimin financiar të pandemisë Arben Ahmetaj u ka dërguar letër ministrave të ekonomisë në rajon dhe Bashkimin Evropian ku kërkon bashkëpunim për përballimin e situatës. Ahmetaj kërkon mundësinë e bashkëpunimit me kompanitë fason në Shqipëri për prodhimin e veshjeve të mjekëve dhe uniformave të policisë dhe ushtrisë. Kompanitë shqiptare të fasonit, thot Ahmetaj, në kushtet kur kontratat e mëparshme me porositësit janë ngadalësuar apo në disa raste janë ndërprerë, kanë përshtatur ciklin e prodhimit me situatën aktuale për të orientuar prodhimin drejt veshjeve dhe këpucëve për mjekët, policinë, ushtrinë dhe të gjitha forcat që sot luftojnë në vijin e parë të betejës me armikun e padukshëm. Ministri Ahmetaj thot se në këtë situatë bashkëpunimi mes vendeve merr një rëndësi të veçantë. Bashkëpunimi me vendet partnere nga njëra anë jep frymëmarrje etike sektorit duke mundësuar vijimin e aktivitetit dhe nga ana tjetër furnizon nevojat e shteteve që në këtë periudhë shkojnë përtej kapaciteteve të tyre. Ahmetaj thot se është i bindur në angazhimin e fqinjve dhe partnerëve tanë për ta kthyer këtë në një korsi bashkëpunimi dhe përfitimi reciprok, sepse sipas tij, si çdo luftë, edhe këtë mund ta fitojmë vetëm nëse të gjithë bëhen bashkë. Edhe këtë të shtunë qytetarët kanë vëshuar në për rrugë dhe në për tregje për të bërë kështu ballë edhe përballimit të situatës deri të hënën në mëngjes kur do të hapen sërish lëvizjet. Jemi në mesin e pandemisë së koronavirusit, por këtë të shtunë rutina e kryeqytetit i ngjante një ditë normale. As masat shtrënguese të ndërmarra nga qeveria nuk mjaftuan për të frenuar popullimin e rrugëve me qytetarë të shumtë. Tregjet po ashtu, në këto kushte ju gjithnjë u respektuar radha e distanca. Më e kontrolluar ishte situata në përmarkete dhe furrat e bukës. I lartë ishte edhe numri i automjeteve që lëvizën në akset kryesore të Tiranës. Orës 13 të së shtunës që i paraprin izolimit prej 48 orësh, të para që u bindën ishin bizneset. Po ndryshe ndodhi me qytetarët dhe makinat që me gjithë se numri i tyre u paksua vijuan lëvizjen në përkrye qytet. Prej ditës së hënë hyn në fuqi një tjetër regjim lëvizjeje për qytetarët, duke u zgjatur fasha orare deri 17:30, ndërsa leja për pazare bëhet 90 minuta. Do të flasim tani për ndotjen e ajrit e cila është ulur në nivele historike. Ekspertët thonë se pas përfundimit të pandemisë duhet gjithashtu që tregohet kujdes. Covid-19 gjynjëzoi qytetet, izoloi njerëzit, zbrazi sheshet, parkoi makinat, por zgjalloi natyrën.
Prej vitesh Tirana nuk ofronte një panoram kaq të qartë dhe të pastër nga mali i Dajtit. Smogu që mbërthente çdo cep të qytetit është larguar, të paktën përkohësisht. Raportet flasin për një ulje të ndotjes së ajrit në shumë shtete të botës. Shqipëria nuk bën përjashtim. Një monitorim i cilësisë së ajrit nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit për periudhën 28 mars-5 prill 2020 tregon një ulje të vlerës së grimcave të pluhurit në ajër krahasuar me një vit më parë, madje sa gjysma e vlerave të lejuara. Kjo ngjan me një fitore të vogël, sidomos për ata aktivistë që prej vitesh janë rreshtuar për krah mjedisit. Vlera ditore e normës së BE-s është 50 mikrogram për metër kub për sa i përket PMDI-s, këtu variojnë fillojnë nga 40 deri në 27 madje, që është sa gjysma e normës. Edhe në qytetet më të ndotura të botës, cilësia e ajrit është përmirësuar. Largimi i pandemisë do të rikthejë në rrugë njerëzit, makinat, trafikun, zhurmën, por çfarë do të ndodhë me mjedisin? Situata e koronavirusit mund të krijojë premisa për mënyra më të mira të bërit të politikave, dhe pse jo, kjo mund të arrijë ndoshta jo në këto nivele të ulta, por ne mund të arrijmë normën. Bota nuk do të vënojë të përshtatet rregullave të reja të epokës Covid-19, por institucionet sugjerojnë se reduktimi i ndotësve të ajrit duhet të jetë pjesë e tyre. Si ulja e lëvizjes së automjeteve, përdorimi i mjeteve alternative të transportit, përdorimi i biçikletave apo puna online. Kërkesa e lejes për lëvizjen është bërë shkak për kapjen e të shumë të kërkuarit Orges Bilbili. Policia ka zbuluar banesën ku ai fshihe një apartament me qera pranë vendit ku u kap, ndërsa ka shpallur në kërkim personin që e shoqëronte. Orges Bilbili, cilësuar si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, prej 3 vitesh kërkoi nga policia e shtetit. Ai fshihe në këtë apartament në zemër të kryeqytetit. I riu nga Lushnja jetonte në katin e fundit të këtij pallati së bashku me një shokun e tij që e kishin marrë me qira përmes një personi të tretë. Banesa e Bilbilit ndodhet pranë vendit ku ai mbeti i plagosur nga efektivi i forcave shqiponja. Policia ka ushtruar kontroll në banesën ku jetonte prej disa muajsh Bilbili dhe kanë gjetur një armë zjarri tip Beret. Grupi hetimor nuk ka arritur ende të sigurojë dëshminë e Bilbilit për shkak se gjendet i shtruar në spitalin e traumës. Ndërkohë e reja që ndodhej në vendin e ngjarjes dhe që mbeti e plagosur ka treguar se Bilbili ishte në shoqërinë e një tjetër personi, por nuk ka mundur ta identifikojë atë. Hetuesit kanë sekuestruar kamerat e sigurisë së zonës dhe kanë rindërtuar përplasjen e policit me Bilbilin. Ai u ndalua nga një efektiv i shqiponjave që i kërkoi lejen e lëvizjes, por Bilbili është larguar me vrap duke kërcënuar policin me një pistolet. Ky i fundit ka qelluar fillimisht në ajër dhe më pas e ka plagosur Bilbilin në këmbë. Po kështu është identifikuar edhe personi që e shoqëronte të shumë kërkuarin, një iri me inicialet AK, i cili është shpallur në kërkim policor. Policia ka dyshime se në të njëjtën zonë fshihet edhe bashkëpunëtori i tij i ngushtë Laert Haxhiu. Edhe pse janë ushtruar kontrolle në disa banesa, ai nuk është gjendur ende. Orges Bilbili konsiderohet si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, i dyshuar për disa vrasje dhe plagosje në zonën e Lushnjës. Ai rezulton i dënuar edhe me 7 vite 4 muaj burg për trafikim të narkotikëve, si bashkëpunëtori italianit Giorgio Riformato. Bledar Toçi, ish shefi i sigurisë në burgun e Durrësit, i arrestuar për vrasjen e Dritan Hoxhollit, është lënë i lirë nga ana e gjykatës Kavajës. Toçi është arrestuar tetorin e kaluar pasi vrau me armën e shërbimit Hoxholli në banesën e Marsida Qatjas, por togat e zeza pranuan kërkesën e tij për ndryshim mase dhe caktuan për të detyrim paraqitje. Toçi fillimisht u hetua për akuzën e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese dhe prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, por pas më shumë se 7 muaj shetimesh, prokuroria ka ndryshuar akuzën në vrasje për vetëmbrojtje. Ngjarja ka ndodhur në 10 tetorin e vitit të kaluar në Kavaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar një tjetër rekord negativ viktimash. Vetëm brenda 24 orëve aty kanë ndërruar jetë si pasojë e Covid-19 2100 persona. Shtetet e Bashkuara shënuan një rekord të ri global me mbi 2100 viktima ditore nga koronavirusi. Shifra nuk është arritur deri më sot nga asnjë vend tjetër që prej fillimit të epidemisë. Tashmë numri i përgjithshëm i të vdekurve në të gjithë vendin është mbi 19800, duke tejkaluar edhe viktimat e Italisë me 360 më shumë. Këtë të shtunë të prekurit në Shtetet e Bashkuara arritën mbi gjysmë milion. Në Itali, vendin e dytë më të goditur, u shënuan 619 viktima në 24 orët e fundit, me mbi 19000 në total.
Numërohen aktualisht mbi 152.000 të prekur. Frikshëm po shtohen viktimat edhe në Britaninë e Madhe, ku u shënuan 917 të vdekur në 24 orë. Në total aty numërohen mbi 9.900 viktima. Numri të prekurve deri tani ka arritur në afro 79.000. Orët e fundit edhe Franca raportoi për 987 viktima, që e çojnë mbi 13.000 numrin e përgjithshëm të tyre. Numri totali të vdekurve nga koronavirusi këtu është mbi 13.000, ndërsa në Spanjë numri ditorit të vdekurve ra për të parën herë pas 18 ditësh, duke shënuar 510 viktima. Ky vend numëron mbi 16.000 jetë të humbura dhe 162.000 të prekur. Ndërsa në Turqi epidemia është në kulmin e saj, ndaj autoritetet kanë vendosur ndalimin e daljeve për qytetarëve për 48 orë në Ankara dhe thuajse të gjitha qytetet e mëdha. Viktimat në të gjithë globin arritën për të parën herë mbi 100.000 dhe mbi 1.7 milion janë të prekurit. Tani do të lidhemi me mjekun Tanet Demaj, i cili punon në shërbimin e urgjencës në Piemonte. Zoti Demaj, me mbrëmë, fillimisht do doja të dija prej jush se si paraqitet situata në raport me numrin e personave të cilët janë të infektuar apo atyre që ndrojnë jetë në Itali. Deri tani pak a shumë ka pas një përkeqësi këto 2-3 ditë e fundit. Në zona ka qenë stabil, kurse në disa zona të tjera, sidomos domethënë në zonën e Milanës, Lombardia, ka pas një rritje të vogël, si të njerëzve që domethënë që kanë ndruar jetë, si të personave të infektuar. Kështu që ka pas janë edhe mu themi të arritme këto lloj dati, domethënë klinik, po ka një farë aumentimi të Gjithmonë kthehemi tek masat të cilat merren nga autoritetet. Si ka qenë ndikimi këtyre masave që janë marrë? Deri tani ka qenë goxha efikase, pavarësisht se ka akoma lëvizje. Mund të themi që ka tek këtu domethënë dikush që vazhdon akoma që mos ta zbutoj ligjin përse i përket domethënë karantinimit ose limitimit të lëvizjeve. Edhe kjo besoj se ka ndikuar pak domethënë në përkeqësimin e numrave domethënë të infektuarve në Itali. Ndërkohë, çfarë flitet mes ekspertësh aty në Itali apo edhe mes përfaqësuesve të politikës deri kur mund t'i kthehet apo kur mund t'i kthehet situata në normalitetit? Është vështirë për të thënë. Tani për tani, domethënë dje presidenti Conte e vuri domethënë që limiti do të vazhdojë deri në 4 maj, deri në datën 4 maj do të ketë një farë lehtësim për disa kategori, sidomos domethënë dyqane fëmijësh ose kinkaleri, domethënë që ka nevojë edhe normalisht për prindit në shtëpi për të vazhduar mësimdhënien online, por deri në 4 maj është mbyllur totalisht akoma. Faleminderit zoti Demaj, ishim me mjekun Tanet Demaj nga Piemonte në Itali. Në faktin do të mbetemi aty pasi do të flasim për polemikat që ka shkaktuar një reagim që ka patur kryeministri Conte përballë disa deklaratave që janë bërë nga ana e opozitës në Itali. Për herë të parë që nga shpërthimi i pandemisë, kryeministri italian Giuseppe Conte ka qenë mjaft i ashpër me opozitën në një fjalim drejtuar qytetarëve. Shkak është bërë kërkesa e opozitës për të aktivizuar mekanizmin evropian të stabilitetit për të përballuar situatën. Por Conte thotë se kjo është e panevojshme për Italinë, duke përmendur nominalisht kreun e Lega Nord Matteo Salvini dhe ish-ministren e qeverive Berlusconi Giorgia Meloni si gënjeshtar. Il MES esiste dal 2012. Mekanizmi Evropian i Stabilitetit ekziston nga viti 2012. Nuk është vendosur dje apo aprovuar natën e kaluar siç në mënyrë të gënjeshtër dhe të papërgjeshme, thon ata që po përmend edhe emrat, Matteo Salvini dhe Giorgia Meloni. Kjo qeveri nuk funksionon në favor të errësirës. Nëse kanë propozime, le të shohin në sy italianë dhe të flasin qartë. Eurogrup nuk ka miratuar asgjë. Kjo është një shpifje. È una menzogna questa. Nuk ka vonuar përgjigje e Matteo Salvini që thotë se kryeministri Conte nuk u dha përgjigje miliona italianëve që presin ndihmën nga qeveria dhe që deri tani nuk kanë marrë asnjë euro. Sipas kreut të Lega Nord, kryeministri nuk mund të sulmojë dhe fyej opozitën në një situatë të tillë. Ma insulti e bugie riferiti a me, all'opposizione e a milioni di italiani. Në të njëjtën linjë ishte edhe ish-ministria Meloni që akuzoi Conten se përdori hapësirën e televizionit publik për të sulmuar opozitën. È facile per il presidente del Consiglio Giuseppe Conte fare il bullo con la televisione di Stato. Reagime për deklaratat e kryeministrit Conte ka pasur edhe nga media dhe gazetarë të njohur në vend. Janë disa vende të Europës të cilët janë duke i hequr gradualisht masat e vendosura për shkak të presionit social-ekonomik. Njerëzit në Republikën Çeke mund të blejnë tani në dyqanet e pajisjeve elektronike apo të biçikletave, të luajnë tenis apo të notojnë nëpër piscina të mbyllura. Austria planifikon të hapë bizneset e vogla pas të dielës së Pashkës. Danimarka do të hapë kopshtet dhe shkollat javën tjetër nëse shifrat e pandemisë tregojnë stabilitet. Në Norvegji fëmijët do të shkojnë në kopshte një javë më vonë.
Këto janë vendet e para të perëndimit që po fillojnë të lehtësojnë kufizimet e ndërmarra për të frenuar pandeminë. Shumë vende të tjera do të duan të shohin se çmësi mund të marrin teksa janë në kërkim të një rrugdalje mes presionit social dhe ekonomik në rritje. Në Gjermani, kancelaria Merkel tha se shifrat japin arsye për një shpresë të kujdesshme për hapjen e vendit, por vendimet për lehtësim do të merren bazuar në studime shkencore. Por hapja, edhe pse graduale, do të shoqërohet me respektimin e distancës sociale. Çdo shkelje e rregullave do të thotë rrezik. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se situata në Europë është ende shumë shqetësuese dhe nuk është tani koha për të lehtësuar kufizimet, pasi kontinenti është në qendër të pandemisë me 7 nga 10 vendet më të infektuar në botë. Një studim i bazuar mbi shpërthimin e pandemisë në Kinë, publikuar në gazetën mjekësore The Lancet, sugjeron që karantina nuk duhet hequr tërësisht derisa të zbulohet vaksina e duhur kundër COVID-19. Shkencëtarët e Universitetit të Oxfordit thonë se në muajin shtator mundet që të jetë gati një vaksinë kundër COVID-19. Shkencëtarët britanikë thonë se janë pranë prodhimit të vaksinës së parë kundër koronavirusit, e cila mund të jetë gati për të imunizuar popullatën prej muajit shtator. Sara Gilbert, drejtuese e ekipit kërkimor të përbërë nga shkencëtarë të Universitetit të Oxfordit, thonë se po punojnë me ritme të shpejtuara në këtë situatë emergjente në të cilën ndodhet vendi i saj, por edhe i gjithë globi. Ajo shprehet se vaksina ka një siguri 80%, që gjithsesi është e ulët. Në Shtetet e Bashkuara ka nisur që në fillim të marsit testimi tek njerëzit e një vaksine. Nëse rezultojnë të suksesshme këto prova, vaksina mund të jetë gati pas 18 muajsh. Por edhe ky afat, sipas ekspertëve ndërkombëtar, është tepër i shkurtër dhe nuk garanton sigurinë 100% për përdorim. Që një vaksinë të konsiderohet e sigurt, zyrtarët e organizatave të lidhura me Kombet e Bashkuara thonë se duhen 5 deri në 10 vjet për të vërtetuar se nuk kanë efekte anësore dhe që mbrojnë 100% organizmin nga virusi i synuar. Janë 440 mjek dhe infermierë të cilët janë prekur nga koronavirus në Serbi. Idroseferi na jep më shumë detaje. Serbia ka shënuar edhe 3 viktima dhe një rritje rastesh me 275 pacient pozitiv në COVID-19. Numri totalit të infektuarve është 3.380 persona dhe janë 74 viktima. Ekspertët serb përkundër numrit të infeksioneve thonë se situata është në kontroll, për masa duhet të jenë në maksimum, pasi numrat mund të sjellin befasi. Në këtë periudhë rreziku të javës së 6, problem ka shkaktuar infektimin në spitale. Zdravstvenog radnika koji su pozitivni. Janë 441 punëtor shëndetësor që kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Prej tyre 258 ndodhen në spital me simptoma të mesme ose të rënda. Të tjerët janë në spitale të përkohshme. Përveç kamerave, gazetarët nuk janë lejuar më në konferenca për shtyp dhe pyetjet i kanë shtruar online. Opozita e ka parë këtë si akt kundër lirisë, ndërsa për të gjithë qytetarët është ndaluar të dilet nga shtëpit për 3 ditë rresht. Në rrugë nuk funksionon asgjë tjetër përveç policisë. Një parti e djathtë opozitare ka kërkuar anulimin e karantinës gjatë pashkëve, por duket se kjo nuk do të ndodhë. Idroseferi, TV Klan, Beograd. Në Teatrin Kombëtar të Operës dhe të Baletit janë shumë aktivitetet të cilat tashmë për shkak të pandemisë janë zhvendosur online. Opera me pijama, kështu e ka quajtur Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit kalendarin online, nismë artistike që vjen për të gjithë publikun duke u përshtatur edhe me kushtet e vet izolimit. Të gjithë ardashësit tashmë mund të shijojnë aktivitetet që vinë në interpretimin e të gjithë artistëve përmes kompjuterit, celularit ose televizorit. Sigurisht është një titull simbolik për të dhënë mesazhin që tashmë ju mund të na ndiqni në shtëpi me komoditetin më të madh. Në shtëpinë tuaj ne do sillim të gjitha shfaqjet e sezonit ton artistik. Dhe kjo do të ndodhë duke filluar që nga data 11 prill në ora 20, orë në të cilën ne do të startojmë me shfaqjen e operës premier La Bohème. Cikli përfshin më shumë se 50 performanca artistike, të cilat do të pasojnë ditë pas dite njëra tjetrën, me mesazhe përshtatur edhe situatës së pandemisë botërore. Më pas në kalendarin ton ju mund të ndiqni shfaqje baleti, shfaqje koncertale, por do të ndiqni edhe shfaqje soul apo performanca soul, të sjellin krijimtarinë e solistëve tanë të baletit. Jemi mësuar që të shikojmë ata vetëm si interpret, tashmë do t'i shikojmë dhe si krijues. Shfaqjet mund t'i ndiqni pa pagesë në platformat online të teatrit, të operës dhe baletit. Ne kemi ardhur në fund me lajmet, por mos u mbisni programet tona në vijim. Seriali Çukur dhe në orën 21 është spektakli Klanifornia. Qëndroni më tepër.